أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marim nga libri Riyadu Salihin të imam Neveviut rahimahullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmledhur ajete nga Kur'ani, fesnik dhe hadithet për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Kretë kjo me qëdhim që t'ja ndryqon besimtarit rrugën drejt Allahu subhanahu wa ta'ala. Jemi në kapitullin që fletë për përpjekjen dhe mundin që duhet të jep besimtari për të arritur drejt të Allahu subhanahu wa ta'ala. Jemi në hadithin e 8 të kapitullit apo hadithin e 102 që nga fillimi, ku Imam Nevevi rahimullahu taala thot: An Abi Abdullah Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma qala: Sallaytu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dhat laylatin faftataha al-baqarata faqultu yarka'u inda al-mi'a thumma mada فقلت يصلي بها في ركعة فمضى فقلت يركع بها ثم افتتح النساء فقرأها ثم افتتح آل عمران فقرأها يقرأ مترسلا إذا مر بآية فيها تسبيح سبح وإذا مر بسؤال سأل وإذا مر بتعوذ تعوذ ثم ركع فجعل يقول سبحان ربي العظيم فكان ركوعه نحوا من قيامه ثم قال سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع ثم سجد فقال سبحان ربي الأعلى فكان سجوده قريبا من قيامه رواه مسلم. فات إمام نبيو نارفن أبو عبد الله حذيفة ابن اليمان radiallahu anhuma, i cili thot: Një mbrëmje u fala me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ai filloi të lexon fillimin e surës Bekara. E thash: Në 100 ajetet do të bën ruku. Ai vazhdoi, i thash vetes: Do të lexon të gjithë surën Bekara në një rekat. Ai vazhdoi, pastaj i thash do ta përfundon namazin kur ta përfundon surën. Ai e hapi surën En-Nisa. I thash do ta lexon surën En-Nisa e do shkon ruku. E ai pastaj vazhdoi surën Ali Imran. E lexoi të tërën. Lexonte qetë dal nga dal. Kur kalonte në një ajet ku madhnohej Allahu e madhnonte atë. Kur kalon të një ajet që flitej për gjennetin, e lutke Allahun të jep gjennetin. Kur kalon të një ajet ku kishte kërkim strehimi nga zjarmi, kërkon të strehim të Allahun nga zjarmi. E pas të i shkoj në ruku, dhe në ruku thoshte Subhana Rabbi el Azim. Edhe në ruku qëndroj aqë sa qëndroj në kiamë. E pastaj u kthi duke thonë semi Allahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Edhe qëndroi në kiamin e dytë sa qëndroi në ruku. Pastaj shkoi në sejdë dhe tha në sejdë thoshte Subhana rabbiyal ala, dhe qëndroi në sejdë aq sa qëndroi në kiamin e tij. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Pra ky hadith që e kemi ndëgjuar disa herë tregon praktikisht se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam adhuronte Allahun dhe Jalal. Tregon te praktikisht se si ai nuk lodhej në namaz, nuk lodhej në ibadet. Dhe në transmetime të tjera që nuk është vetëm një rast, por shumë këtë rast e kemi nga Hudhaifa radhiyallahu anhu. Kemë rast tjetër nga Abdullah ibn Abbasi. Kemi rast nga Abdullah ibn Mesudi. Do thot një shumë sahabe ka ndodh, ka rastis që
të fali namaz natën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij. Dhe të gjitha rastet ka qenë namazi shumë i gjatë, i qetë, i ngadashëm edhe i gjatë. Para më ndodhë të thotë një njeri të falë një rekat me surën Bakare, me surën Nisa edhe surën Ali Imran. Tre surët e para më të gjata të Kur'anit. Surën e Bakare 50 faqe. Plus Nisa parafarsisht 10-15 faqe. Plus Ali Imran 10 faqe. Do thotë janë 70 faqe të lexosh Kur'an. Në një rekat. 100 kusur faqe. Në një rekat. Do më në 100 faqe e rekatin e dytë, 200 faqe Kur'an, gjysë me Kur'anit parafërsisht, në dy rekatë e namaz. Edhe andaj transmitime tjera të këti hadithit, vjenë se, dhe kur dha selam për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thiri e zonë një sabahut. Kjo të regon madhnimin e vërtet që ka qenë në zemën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj Allahut dhul xhelal. Madhnim i cili e ka pengue të ndin lodhjen e namazit. Andaj ti kur zhytesh kaq thellë në Kur'an edhe kështu perceptosh Kur'anin, kështu ta përjetosh Kur'anin. Kalon ajeti që madhën Allahun, thu subhanallah. Kalon ajeti që përmendë gjenë, thu Allahume inni eseluke el gjenne, o Allah ma jep gjennetin. Kalon ajeti që flasin për gjehenemi, thu a'udhu billahi minen nar, o Allah ruju për gjehenemi. Dhe thoti, nuk e lezon vetëm, por e përjeton. Bësh pjesë e ndodhive që ti i lezon në Kur'an. Si kushtë e patëm përmendë në Ramazan, atë rastin ati muslimanit e devotshëm i cili ishte kthy pi luftës, pi gjihadit në shtëpi edhe i shton buk gruja han buk edhe thot legenin abdes me mor edhe qohet me fal i që pa pushu pi luftës vjen, shpi han buk mer abdes edhe qohet me fal dhe i në saba e i thot gruja o bur në harova ketë haki edhe ndaj nesh, tham e ki me ven në i gru, e ki me ven, pse? Thot se kur u futen Kur'an, namaz dhe më duke lexu Kur'an, thot, lexoja tregimet e gjennetit, ajo mashton të mallëngjimin për gjennet, edhe, do që sa ma shumë, me u knaqë, të pa e të lexu, ajete që flasin për gjennet. Thot, kur lexosh ajetit e gjennemit, mashton të frigën për tyre edhe kjo mashton të vullin me bëj ibadet më tepër. Edhe kështu kur ta përjeton besimtari namazin këtë form ta din atë që e lezon ta kupton atë që e lezon e ka shumë letë prap njëra prej shkaqeve që gjematit nëse zgadë njërë imamin namazin i duket tepër është se ai nuk e kupton atë që lezohet apo nëse e kupton nuk e ka mendje në aty. Për shumë, aj me trup është namaza, ma mendja i fluturon në pun tjera. Dhe nuk mund të shion atë knasi. Pra shak, Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, kur flet për Kur'an dhe dobin, i në fidhali ke le dhikra, në Kur'an ka përkytim për ka, limen el ka sema. Pra që e ndëgjën me vëmendje. Wa hua shahid. Limen kan le u kalbun, au el kasem wa hu shahid ai që ka zemër të gjallë më thonë zemra i kupton do më thonjet e Kur'anit nuk është e vdekur e dyta dhe ndëgjën me vëmendje dhe treta është i pranishëm me mendje në ti aty se ti ka mundësi për shumë të shpesh ndodhë ti je me trup aty bëhet një mabet i madh ama mendje ti si ki aty delpit të bimit edhe nesër masë në thotë atë kutot dhe kërë bënë mabetin e kësaj teme, thot, jove, po t'ja t'ishe, thot, ola se pas kam njësë, ba më t'i keqen fizikisht aty, mi po, këtë mua bejtën që ka shku, do më në gjysë më orë, një orë ti asë pak se këndë gjypse, se me mendje të në keqen t'i kon tjetër. Andaj, edhe besimtari, kur është me zemër në ti, të gjallë,
me dëgjimin e ti dhe vëmendjen e ti aty, atëra tjetër perceptohet kjo situatë. Dhe për këtë shkak për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam s'ka qenë kur i zametshëm i vështirë namazi, që është fatkesish për shumë njerëz. Sidomos për ata që veç nga Islami kanë veç emrin. Sidomos për ata që nga Islami kanë veç emrin, ata punën më të vështirë kanë namazin. Dhe për këtë shkak duhet mi testue disa njerëz që mundohen me na kallëzuar neve çfarë Islami duhet më pas. Po t'i afalesh, me vëllo. Jo, po t'i lene, s'ki që anë ka dhënë të qëfar islami. Dhe sa s'falesh, ti, ka kush folë për islami. Islami ka njërëzit e vetë. S'ka me të puna, dhe më dhënë kush të mërgje me folë për këtë fej. Se për pun tjera mund është me folë, ti, kush mërgje mund me folë. Se u ka bëgë, dhe më dhënë, po është ka ra pazari. Për politikë folë, kush mërgje, për ekonomi folë, kush mërgje, a më për fej, ja. S'mundet me folë, kush mërgje. Se i ka njërës të vetë. Ska me të kjo fejë jetim, që me i kush do me folë. Andaj, këty me njëzve e themi na, a falësh? Jo, ti s'ki shka folë për islam, pëse? Se Allah në Kur'an kur folë për namazë, shka thot? Wa idha kamu ila salati kamu kusala, wa la jethkruun Allah illa kalila. I përshku munafikt në raport me namazë, thot, dhe ata, kur qohen për të falë namazin, qohen me përtez dhe dëmbeli, për munafikt. Dhe ata shumë pak e përmendin Allahun dhe gjelal. Munafikun kone për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, është dash spaku për sy e faqe, mu falë. E sot, ato leqi kur s'falë, as bajram s'falë, edhe i ka mri rejnë ati neve me na folë për islam. Me na ka vëzut që ka është islam. I themi falimin erës, t'i këshiri pun të tuja, sose ka kush folë për islamin. Edhe spaku, namazi është pej obligimeve kryesore, parimore, që nëse një njëri nuk e bën, pikpyetja është islami i ti. Pikpyetja është sa është e vërtet fjala jam musliman. Sa që ndonë, aja fjalë në jetën e ti. Pra një, si kështë të thamë, një shembol praktik, i një namazi të gjatë natës, që ka falë për nga meri sallallahu alaihi wasallam këtë rast me Hudhaifet e Ibnul Jeman. Kush është Hudhaifa Ibnul Jeman? Radiallahu anhu u anhuma. Hudhaifa Ibnul Jeman është shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashab i tij, i biri i Husayl al-Absiut, i tij gjithashtu ka qenë ashab. Shok i dalluar, i ngusht i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte njeri që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sekretet e veta i kishte lënë te ai, që i thënë tash domethën njeri që i menaxhon punët e drejtorit, për shemb punët e kryetarit, çka ka punë sekrete i kishte lënë te Hudhaifa ibn Yaman. Prej gjërave që i din të Hudhaifa, i ishë dy dosje kryesore. Një i kishte dosjen e munafikve, me emën me mbi emën, dhe mund si kurse ta shki ligje ilustrimit. Po bon dosjet e njerëzve që kanë qenë bashkëpunëtor të shërbimeve sekrete në kohën e kalume. E tash kur vjen të puna ilustrimit, i shef tash kada ka dalë po ngushtohet rrethi se ka politikante, tash gazetarte, shkencëtarte, e fun edhe bashkit fetare. E bo debat tash në media, a duhet bashkit fetare ti nështrohen ligjit për lustrim, jo. Ata të gjithë, edhe bashkia islam, edhe dhe thot, kishë ortodokse, edhe tjerat, duhet me qenë të parët me thonë, na i gjithë jemi për lustrim. Se komunizmin se i ka bo dikujt ma shumë zullum, i ka bo feve. Se ato janë kondë, më onë komunizmi kondër fesë. Edhe këta du të me kondë të partë me thirë në ligji për lustrim. Përshka këse feja nuk lejon dikush me kondë shpion. Jo atëherë kërë kondë me zërë, pa dhe sëtë për qefë nuk përnë me kondë shpion. Edhe bashkit vetarë du të me kondë të partë me kondë na jemi për lustrim, pëse se të në s'ka shpiona. Me regu. Edhe ata nuk duhet as pak
me shpreha mendje se a duhet as duhet me pas lusim. Të parat bilim nukon të bashkë i tjetarë. Pse? Se ti malet ka përcen ma pak ose s'ka hiq. Me regullë s'me pas hiq. Po edhe nëse ka, atër ma mirë është mi pas të raft. Se sa dhe më thonë, më udheq ose me qenë dhe më thonë, me pasur alkysh njëri që kanë pas të kalume të dyshimt edhe problematike dhe më thonë në lidhje me fen edhe në lidhje me një shtetin që ka qenë kundër fes në kohën e kalume. E ka pas dosin e munafikve Hudhaifet ibn Yaman, edhe dyta ka pas dosin e fitneve që të ndodhin kohën e fundit, trazirat, telashet që kanë qenë lajme, të cilat muslimant sahabe që kanë dëgju nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si kanë pas në prioritet të tregimit, i kanë tregue para se me vdek. Për shembull, siç thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, i kam mledh dy enë me dyri nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një enë me rregullat e besimit, e dispozitave fetare, halalit, haramit, dhe një enë me lajmërimet e fitneve që ndodhin në kohën e fundit. Po të poti të regoja këto raste, do të mputë e koka, do më pëse, se nuk do të besoni njërë dhe që ka me ndofë. Apo, ku të kuptoni se që farë të razira, do më thonë, mirë po normalisht e bërën, do djelën ka të regu këto, para se me vdekë, se s'ka pas drejt me fshef dituri. Edhe, pa tjetër është dashmi të regu, mirë po se cilin në kohën e vetë. Hudhaifet ibn al-Yaman edhe baba i ti janë bo musliman, dhe thot para se me ndodh beteja e Bedrit dhe kanë desht me marë pjesë në betejën e Bedrit, kanë qenë Meke edhe kanë desht me ardhë Medine, marë pjesë me musliman në luft, i për mushrik si kanë lonë, ku po shkoni, ka thonë po shkoni në Medine, jo zbanë se tash në imi të bëgajt luft, i shkoni në atona e luftoni në atona këtër neve. Të kanë thonë, jo, nëse shkojmë në s'kina më marë pjesë të luft. Shikoni respektin e marveshjeve që ka pasë për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Edhe vinë Hudhaifa me babën e ti në Medine, edhe i thëj për nga meri, se ja të regojnë rrasin, unë isëm për Meke, me kelit në nalën, në thangu për shkoni në Medine, jo s'ju lomë, po jo në kina më shku, po jo luft ka, po në shkojmë për s'luftim këndër juve. Edhe i thot për nga mire sallallahu alaihi wasallam, na, shikoni, na e qëjmë në vend marveshjen dhe këkëndin të Allahu në luftën kundër atyre. Dhe mos, s'ka nevoj ju dy me ardhë me neve me luftu, se për ju dy, asë nuk esë lufta para, asë nuk jetë masë, pa ju dy. Andaj, a kini dhonë fjallën, po, na e zbatojmë marveshjen, e qëjmë fjallën në vend. S'kena marrë pjesë luftë, s'ju marrë në luftë me vethi. Shikoni dhe i sa detale, se qka lu në rol dy vete, në ma shumë më pak në luft. Ama fjala, e dhënë në islam, ka pesh, mes muslimanve dhe jo muslimanve, e qka do të themi fjala e dhënë muslimoni, muslimonit. Ku ka dhe poshtë, muslimat ku ka dhe. Që fjallën që ajapin muslimonit nuk e realizojnë, e mës flasim, fjallën që ajapin jo muslimonit. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, në luft, me i dhujtarët e Mekës, po e manë fjallën, edhe jo të vetën, fjallën një muslimonit thjesht, tazës o ka po muslimon, një njëri anonim, po ka dhonë fjallë, ka dhonë na e qëjmë fjallën vërën, e mojmë mërveshën. E pas të vinë sot njërës të ndryshëm, filozof të ndryshëm, me në kaldu për tolerancën e demokracisë dhe përëndimit dhe dhunën e islamit. O, ju jeni shumë larkë. Ju s'keni mujtë me paramendu para 1400 vjetëve një lider i luftuan nga të gjitha anë që ka pas drejt ndoshta përshka këtë presionit e shumë që është bo, mës me i këshirë fije për fije regullat. Ama për kundra zi, edhe pse ka pas presion nga të gjitha anë, ka vëndu parimet matë mëdhajat mundshme në historinë e menagjimit të krizave dhe luftave dhe komunikimit me mes feve dhe mendimeve të ndryshme. I dhëtë, jo, dhëtë na e qëjmë vend marveshen, edhe kërkëm di për Allahot në luftën këndur të tyve. Dhe nuk botë nëmi për si ju disjeni, po, fjallë është fjallë.
Andaj, një musliman i thjesht në shtetin islam, kur zbatohen ligjet e islamit, i jep garancë një jo musliman, një musliman i thjesht, kush do kofë për i muslimanve? E ka një shok, shemë, dhe ka takuën punë, biznes, jo musliman, edhe thire në telefon, thot, ej, unë e përdu ma artë e jo. A që kënë ambasat me marë vizë, jo, thot, thot, vizën unë të jep ty për shqetin ten. Do më gjdo musliman, i jep garantë. Edhe thire, thot, ajde ti në logarin teme, unë e garantoj për ty. Edhe ai vjen, i në shtetë. Edhe ai është imbrojtën nga shteti përshka këtë garantës që galon një musliman i thjesht. Kush do koftaj? Edhe kjo do përnë të regonë se fjala e dhonë është me peshë. është me rëndësi, kjo musliman ka dhonë fjallë këtë jo muslimanit, unë e garantoj për ty, unë e të mbroj ty, unë e të rast ty, shteti ka detyrë dhe obligim me respektu atë fjallë të dhonë të një individit musliman. Dhe këto regula, sot, janë bo pjesë e jetës, ama para 1400 vjetëve, që ka dominu ligji i matë fortit, që dhe sot, faktisht punot matë ligjë, ama, si do mos të kalumen, që ka qenë, dhe, jo revolucion, po e pa paramendume, ka qenë mrekullin vetë vetë, si ka mundësi me ndodhë, asi ligje, asi regula, me sja. Si do qoftë, normalisht pas kësaj, Hudhejfet ibn Liman mori pjesë në betejën e Uhudit, edhe në betejat tjera. Bile, dhe thot, lufta si luft, si dhe mos të kalumen, ku ka qenë dhe modhën me shpata, me shigjeta, me shtiza, ka qenë shumë e fështirë. Bile, në babën e këti, me gabim, e vrasin musliman në luft. Nuk e njohin. Gabimisht. Edhe kur e merë vesht, Hudhejve se e vrasin babën musliman në luft, të menu që është armiku, pa faj, gabimisht. I thot, Hudhejfa, jaghfirullahu lakum, wa huwa arhamur rahim. Allahu wafart, ajo është më i mëshirshmi. Kur e bënë këtë gest Hudhejfja, i shtohet dashnia e pejgamberit sa ndaj Hudhejfës edhe më shumë, se domon buri i madh kanë kë. Shumë i madh, domon kur arriti me gëlltit edhe hidhrimin e vrasjes së babës së tij gabimisht nga shokët e vet, kjo është njeri i madh. Se veç njerëzit e mëdhoj dinë me falë kështu dhe me gëlltit kështu situata. Dhe normalisht ishte vllazëru Hudhejfet ibn Liman se muhaxhir nga Mekë, kur në Medinë më ka me Ammar ibn Jasir. Se ja Ammar i pa të ardhë më herët, edhe i pa të vllazënuar dhe më thonë Hudhejfen me Ammarin. Dhe normalisht Hudhejfe ishte për atyre që vazhdimisht e pyet ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për gjërat e këqija që do të ndodhin. Andaj edhe kishte dituri për dosjen e fitneve. Sa e pyet ke, i thoshim pse këtë po pyesin na për hajër, ti po pyet për sharr. Thot vet, thot, njerëzit e pyetin pejgamberin asë për hajër. E unë e pyetja për sherrin nga frika që mos të bim në të. Nëse për hajër ka shumë që vesin, unë vetë për sharr që më ditë edhe hajrin edhe sherrin. Si kështë të thamë, kik ishte dosin e munafikve. Edhe një ditë për ditëve, vjen Omer dhe djelonë e lutë, të të pash Allahin. Ka zëmë, une, a jam që aty, në gjatë dosi. Për kësë ka shikonë e logike Omerit. Jo, me ardhë komisioni për lustrim edhe me të vetë, atë bëjmë lustrim të tja jo. Ky vetë ka shku ka thonë, unë jam i gatë që me dhonë deklarat i pari. Mon, a jam, as jam. Gajle e raportit me Allahun dhe Gjelal edhe thot Hudhejfja mas insistimit të ma thot ti nuk je në ketë ama ma mësë vetë për kërkan se s'kallëzaj nuk të regaj edhe rahatot o mirë edhe në pi gajle së madhe që kishte me Allahun qëfar raporti ka dhe pas taj kur e cilën dhe një gjenazën mi a falë namazin e gjenazës o mirë edhe dhe në shikon të ashtë Hudhejfja atë në gjamija sështë. Si të është gjami edhe kia falë këtë namon. Si të është taj i këtë ki. Se dhe mëna i masi s'ka na ki ka na munafike. Munafikit nuk i falët namazi. Se munafik në kuptimin e besimit. Jo munafik në vepra. Edhe kur themi për munafik, themi për ata që e kam publiku islamin, ama kufrin e kam shef në zemë, si kurse Abdullah ibn Ubej ibn Seluli për shemo. Pra kështu ishte strategia Omerit radiallahu
në lidhje me namazin dhe i munafikve. Pastaj ishte komandant i shumë betejave dhe luftave, në dorën e Hudhejfet ibn Jemanit, rahimullahu, radiallahu anhu, dhe thot, janë qiru shumë vende, pe tyme dhe më thonë është qelë Hamadhani, Reji, Dejnur, janë vende që dhe më thonë në azine mesme, që janë sot pjesë e ishë republikave të bashkimit sovjetik. Gjithashtu, në kohën e Omerit radiallahu anhu, bëhet ky udhëheqës dot i vendeve, domethënë i disa vendeve në Persi të asaj kohe, dhe zakonisht Omer radiallahu kur shkon ke letrat se filon e kam lënë domethënë për Gjergjës, i thëjtë e kam dërguar filonin si guvernator për Gjergjës të ju dhe kam urdhëruar me këtë gjë, domethënë që ta dinë popullit se cilat janë obligimet e kryetarit ndaj popullit. A kur e qoj Hudhejfe i mnjemanin guvernator në këtë vend të Persis, nuk tha që e kam urnu këtë, po tha ndëgjënë dhe respektoni këtë, se s'ka nevoj me urnu këtë, se ki automatikisht është i mirë, s'ka nevoj ati mi dhonë reguloret mrenshme të sjeles me popullin, se ai automatikisht i ka ata, po ju du të me respektu edhe me ndëgju këtë, se ki shka të fletë, kam e qenë hejrë dhe e mirë për ju. Hadithe që ka transmitu kë, i kam mbledh ulemat dhe janë 255 hadithe, do më nuk janë shumë. Mirë po, me 255 hadithe të transmituara, njerëzit kanë kuptu fen dhe kanë jetu fen. Se, kur ki dëshirë dhe vullnet me kuptu një gjo shumë letë e ki. Ama kur zdojnë edhe 1000 hadithe me dit, edhe ketë Kur'anin përmenë që me dit, pa djave e ki. Edhe në kemi asë i rase. Andaj vullneti dhe dëshira me pak dituri bëjnë shumë, për dallim prej shumë diturisë kur s'ka vullneti dhe dëshirë, kur është i përfaqësore. Hudhejfe ibn Jeman, radiallahu anhu, në shtratin e vdekjes, e kishte thonë një lutje që kanë përmend ulemat, e ka thonë, Allahumme, inni lem uhibit dunja li hafri l'anhar, wala li gërsi l'ajjar, walakin li sehri l'lejli wa dhama l'havajjir, وكثره الركوع والسجود وذكر لله عز وجل كثيرا والجهاد في سبيله ومزاحمه العلماء بالركب. او الله تدين سونا سكام داش دنيون برشكك لوميفه و پمبه دم برشكك ته بوكوريفه ته دنياش كا پر اكام داش دنيون پر پاجومسين جات ناتس ن نماز ناته كو امور كت كت edukat në pagjumësi për namaz nate, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Aje po se si u falke pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, u kryi kjo pun, aje u bo pjesë e edukatës edhe Hudhejfes, andaj se kam dash dunjan për lumejt edhe pemt, se njëri që i ka jetu shketin, me ke Medine, ku ka shkun në Persia, tje ka po, gjera shumë të kanshme, shumë të bukura, dhe normalisht, ati ishtohet dashuria për dunjan, se pish shketin, ku vere në gjelbrim, a ma tha unë se kam dasht jetën dë një përshka klumejve dhe pemve. Për e kam dasht përshka këtë pagjumësis natën në namaz natë. Dhe nëzëtësisë diteve që e kalun me agjerim. Nëzët, a me e kalun me agjerim. E parë, e dyta, u këthërët i rukuji vë sugjut përshka këtë shumë rukuve dhe sejshdhe që mi pëtë musia mi bon. Se sa ma shumë jetoj, ashtë ma shumë hapsir për ruku dhe sejshdhe kamë. E treta, u dhikri lillahi azze u gjel, dhe për të përmend Allahun. Gjdo dit që jetëj, ma shumë e përmendi Allahun, subhanahu wa ta'ala. Për shumë sot, këtë thonë, niqin hara, la ilaha illallahu wahdahu, la sharika, la lehu l'mulku, la hamdu, la kulli shenë qadir. Nëse jetën edhe nesë, ki shansë, mi thonë niqin hara. E katërta, u al gjihadi fi sebi lillah, dhe për të luftu në rrugën tonë. Edhe këtë ka dëshmu me, pjesmarë në shumë beteja të rëndësishme dhe si komandant i ushtrisë muslimane. Dhe e gjashta u muzahamet il ulema i birukeb, dhe për të shty me shokt, kush ka me shku i pari para ulemave me net me mordituri. Hajde tash. A ki qef me testu vetën tonë, me kuptu ku jeti ku jenë në ta, që e shumë thjeshti ki. Namaz i natës, agjerimi ditës, rukut dhe sejët, shumë namaz dhe më thonë me falë. Pastaj, përmendja Allahot, gjihadi dhe kërkimi diturisë. Shka ki jeti? Kjo e kalzoj mallin e vetë.
kalzet i mallin tanë qka kije. Apo do në mushti, a e qitin të volin mallin e vetë, hajde kalzet i mallin tanë. Edhe kur të kasem në mallin tonë, me mallin e tynve, është mare me dalë, iqë veç kre shpinën, iqë më zdirë për pazarë, iqë mësim pazarë, këthe u prapë. Edhe sot ty ta mërmenja e mendon të që ku me ditë kushije, bilim kur bëndi kur më abina për do me gjlisin e për do vene, me do djemëtri, me do musliman në përgjësi, thuti që i kje dhe sahabëve ja ka shku. Qatë shumë i ebë kosës nartë, apëton, edhe fluturon, që e malli ti, ka zonë ti kosh malli jatë. Namazi natës, agjerimi ditës, shumë sejgje dhe ruku, përmendja Allahut, luftën u në ti edhe mu shty në me gjithit e ilmit të ulemat për me marrë dituri. E sot ti asnjonën se ki edhe me nënë se kejtëve a ke kaluatë. Për atë na, sot në këtë pjesë të sharimin mjaftojmë me këtë biografi të Udhejfit ibn Jemane që në desin në ashëm nesër, insha Allah, të vazhdojmë me mësimet dhe porosit që miren nga kjo nga ky rast nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke lutur Allahun mudhallal vazhdimisht në detyrë të dobishme dhe vepra të mira të hapësi qytet në fjalë dhe vepra wallahu taala alam sallallahu alaihi wasallam wa akhu dawana alhamdulillahi rabbil alamin.